Shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit Genoveva Ruiz Calavera u kthen një përgjigje të fortë të gjithë skeptikëve që sulmojnë drejtsinë e re dhe reformën që prej 3 vitesh ka nisur të zbatohet në Shqipëri. Gjatë një interviste për Zërin e Amerikës, zonja Calavera tha se pretendimet e ngritur nuk kanë bazë dhe vettingu po trondit themelet e drejtësisë së korruptuar. Sulmet në rritje ndaj reformës në drejtësi, vettingu DNM-s, vëzhguesve ndërkombëtar dhe misioneve tona të asistencës së BE-s në këtë drejtim janë shumë domethënëse. Këto pretendime janë të pabazuara dhe të papranueshme, por ne i shohim ato si një konfirmim që vettingu po trondit themelet e një sistemi të korruptuar. Shpresojmë që ndryshimin e gjyqësor të forcojë profesionalizmin, aftësinë dhe guximin e magjistratëve të sapo emëruar për të luftuar korrupsionin. Numri i madh i magjistratëve që japin dorëheqjen ose janë duke u larguar nga puna konfirmon se ky është një proces serioz për inovimin e gjyqësorit. Calavera thekson se politika është mbajtur larg këtij procesi, sikundër pretendojnë palët politike në vend. Ajo ka mohuar edhe çdo presion të mundshëm ndaj trupës së ngritur, pasi në proces janë përfshirë dhe vëzhguesi ndërkombëtar. Janë marrë masa serioze për të siguruar ekuilibrat dhe garancitë nevojshme për pavarësinë organeve të vettingut, në veçanti për të siguruar mungesën e ndonjë roli vendimarrës ose përfshirjes së nivelit politik në to. Vëzhguesit tanë ndërkombëtar po monitorojnë nga afër çdo hap të vendimarrjes në të gjitha rastet e vettingut. Deri më tani, nuk ka asnjë të dhënë për ndërhyrje politike ose presion tjetër të padrejtë të jashtëm apo të brendshëm. Shefja ONM-s është e bindur se procesi i vettingut ka dhënë një mesazh të fortë për të gjithë ata që kanë abuzuar me pushtetin. Për më tepër, ne kemi dhënë kohët të fundit 42 milion euro nga fondet e BE-s në një program të ri drejtësie, që do të ndihmojë në konsolidimin e reformës. Ne gjithashtu do të vazhdojmë të raportojmë në detaje për situatën e Shqipërisë në raportet e komisionit. Siç e shihni, angazhimi i BE-s në Shqipëri është i shumëanshëm dhe shumë dimensional, sepse ne duam të shohim rezultate konkrete dhe të mashme për realizimin e shtetit të së drejtës. Kjo është jetike për të mbrojtur qytetarët dhe për të nxitur zhvillimin ekonomik, aq shumë të nevojshëm për të siguruar që brezat të rinj të qëndrojnë në këtë vend të bukur ku kanë lindur, pa pasur nevojë të kërkojnë një të ardhme më të mirë jashtë vendit. Rivlerësimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve si pjesë e reformës në drejtësi ka larguar nga detyra 74 prokurorë dhe gjyqtarë, ndërsa 39 kanë dhënë dorëheqjen. Në total 113 prokurorë dhe gjyqtarë i mungojnë sistemit, ndërsa rivlerësimi rreth 700 prokurorëve dhe gjyqtarëve pritet të përfundojë në vitin 2026. Ku operacionin ndërkombëtar do të jetë angazhuar në monitorimin e reformës.